knashum, oh, knashum, bre, u knashum, krejt. Pas i lirit edhe flamurit, jemi një pjesë tjetër të kësoj studio 3, për po që sonte po e mbajmë emisionin Kosovë Show. Pas një pushimit gjatë, 3-4 mujur, nga ka bo mirë, po nga ka lo, pak se ka na pasë shumë pun tjera. E kemi një mizafire speciale që nga vjen prej, spëdia prej Tiranës, a prej Stambullit, a prej PS, a prej Prishtinës. E presim me duat o kiti Arp Nor, Ademaj, hajde Arp Nor, arsë si vera në këtë dimën. Si. Inshallah, të ka prungë babadimni. A mujte? Që e ka dole. A prej Tiranës, a prej Prishtinës, a prej Stambullit, a prej... Pison të kështë pas me Musafir Drenisë, shu që veç unë të aprish api duka gjinit. O, ti e ajo qërshia mbitur se Drenisa nuk funksionon pa duka gjin. As duka gjini pa Drenisë, kështë me thoa Albini, mirë se erdhe. Arp Nor, ni e Golden Eagle e di se ki energji, po që ki Golden Eagle jo është shpirë ti e këti emisioni. Vëllaj, që tash ti kom nevoj, pak e dhonës. Kipe nevoj, aje, lor. Gotë gja punë. E dhe di ti gotë, u koj gotë, që që këve se mi pas një 15 mujë mu ka dojë, Arp Nor. E që tash kem nevoj pak për pushim, energji, hajde këzua. Tregona, mandej, ku ta pish pa Golden Eagle, apo të përqenë që ki ambient, që shumë një vërë kohë e rëdhe, levdona pak se kem nevoj pak për kështu support, se na lodhë shumë. Unë e shfrytëzoj rastin tënë me të përgëzu për gjithë këtë studio ka qenë bukur. Faleminderit. Një hapësirë ka qenë të madhe, kështu që po mendoj që i ka mungu pak a shumë televizioneve tona një studio e tillë. Një ekip shumë e madhe, kështu që unë të përgëzoj ty gjithmonë, ke qenë një sukses shumë edhe... Po të regoj drejt kam punu. Uraj edhe shpresoj që me të vazhdu, po me të njëjtën mënyrë. Uraj që këtë pjesë skenës ta njësim shumë e kam të mbarë. Për vojzat bukra, për qik, për nuse, për zoja, për kështu e bukra. Kështu që uraj tale këtë kam bënë mbarë edhe unë. A hini me djathën, se Musafir tjerë parë kreti këmë shti me djathën. Po, valla me djathën unisa. Kom ka cel që thujmë na, me djathën, a? Bravo. Me kom të marë kështu. Që ki mujtë me hinë të vazu. Po, të kemë ditë më që vazën ka që bërë. Asu në vetë se kam ditë. Se ki pasat se ndjenë që di me vazu bukur. Asë njëherë, dhe me thonë, unë normalisht me valzuna për dasë, ma përdeti i regji. Ta regji, ta regji. Po, këso valzimeve jo, edhe kur jom njësë me shku, realisht në Dance Albanian, një më shku me idejnë që unë e pomër e shkaj e këtej, duke me du që shkaj në dasë. Me def, e kapi valën me bia e me kështu. Edhe kur shkova ka gjafështirë, shpetim për që realisht kemi punu shumë, është dasë shumë punë. Falla pak për qëtë eksperiencen në Dance Albania. Kush pse njësë pse shkove, njëheru të rhjek Ndo këtë po të do këtheve prapë, ku kërë problemi? Une realisht gjithmonë ka pas dëshirë me pas një eksperiencë t'il, ndështë unë si natyrë gëgja sfidu si jënë, kështu që sari shë vetën në valzime, në këtrime, në prezentime, ta në ka pak, vishë kërë ishë shë vetën herë poshtër në padjeshka. Ka qenë shumë interesant për mu, mirë po, nështë ta si natyrë sfidu si që jëmë, pa ta dëshirë me provu dhe me përjetu këtë eksperiencë, normalisht që një nga produksionet si Dvera Grabocës, normalisht që edhe për mu ke knasi edhe privilegji veçante, dhe pa ta dëshirë me provu, me eksperimentu, por që nuk e ditë asun e vetë që është gogja e fështirë. Fështirë është me këtyja, nuk po letë me këtyja. Nuk po letë me këtyja, ku si farë për kësa mundu me pas? Gogja vështirësi, ndoshta normalisht balerinë profesionist, ata që mire me këtë punë e dinë, mirë po ne që nuk dimë mu marë me këtë fushë, është gogja vështirë, por që mendoj që ja kom dalë mjaftë mirë, dhe gogja shpeti më adaptu, ambientu, normalisht që kër kështë rëtullime, unë e di që dy dit e para, gjithmonë kom përfundu me kokë dhembje. Edhe e gotë, dhe më thonë si me kopë një bandër me shqirë. Realisht. Si me sjellë banderin. Edhe u futa garës. U futa garës. Në spektaklin e dytë, ndodhen që dolim në eliminim 3 vetë. Kështu që spektaklin nuk e ka këtë pjesë të eliminimit me 3 vetë, është duel 2 vetë. Kështu që në këtë e pa produksionit të arsyshme. Gabim. Po, edhe më këthy në apet pastaj. Normalisht që edhe për kraja publikot në bështetja, e sidomos e Kosovës, ka që njerë zakon shumë kështë që në sinqeri shfrytëzoj rastin me i falenduru edhe mediat edhe gjitha, ka që një përkra e jerë zakon shme... A të ka gjelëzu konkurent? Kule ki pas ma kështu që ki pati që është ma konkurent edhe kush? Nuk e di, shpetim realisht, kemi qenë një kasë shumë i minë. Përgjësi, ndështëta kemi qenë përgjësi njerës të cilët kanë qenë të realizum në një formë me karjeren e tyre.
Mirë po, normalisht që aty çdo kush e dëshiron fituren, çdo kush dëshiron medal, çdo kush dëshiron medal më i miri, por që ndoshta një pjesë më shumë e kemi marrë për kështu sportivitet, për kënaqësi, sesa ndoshta garën që patjetër mund të shkyjë me njëri tjetrin. Po. Por që ka pas, normalisht ka pas emrat të mdhej, figura interesante. Se po thuan, a kja vërat për emrit apo për valzimit? Po normalisht emri... Unë një farë presionin dhe për jurinë dhe për publikun po, dhe për shikusin dhe. Po, e ka atë veçantin e vete dhe e ka ndoshta afonsat e njerës të cilët përkrahin. Pastaj është edhe ata që kush del ma mirë me arrit me valzun, ndoshta... Ajo që ka qenë shpirtim ka qenë shumë interesant, se nështë ati ke realizu valzimin gjatë tërë javës mirë. Mirë për kur je dalë për një minutë e gjysë në skinë, ke pas emocione, ke pas trem, ndoshta nuk e arrit me pru në formë më të mirë dhe s'ke pas që shë e këthe kështë mrapa. Edhe ajo kom pak fat. Nëse ti ke pas fat dhe e ke realizu mirë, normalisht që je vlerësu edhe pej juristë dhe pej krejtve, por që ka pas, realisht ka pas që kanë ditë me valzu shumë bukë. Ai, ka ro mu lëndu gjatë të klovo? Jo, mu lëndu, po mu sa ka tu krejtë. Mu sa lëmu, thëjnë gratë. E di që kemi provu shpetim një rëtullim, edhe kom pas mu sil, kështu, që shpeton, një rëtullim, po, prej këtu, lartë. Prej para, mbra po, kështu. Edhe, kur kemi provu atë rëtullimin, unë nuk kom ditë mullë shumë mirë, e di që jo më ra komplet në tukë edhe jo më saka tukë krejtë, komplet kjo pjesë. A ti aloha? Heke pësonin, heke shnirë, heke pësonin, heke tonë të janë të afinjon të i një tonë këta. A të qona? Jo. Pëse e kse fëtoftë, jem të hindime, edhe u lëndove shumë. Edhe u lëndove. Lëndime vazhdimisht kom pas, normalisht që edhe ati balerini tim ka jem stile, ka jem rëtullu, e shpesh hunve në ftyrë. Me kome, me kryje, me voses, duhet të provo për me pas në ashtë. Edhe por normalisht ko nuk denu, da shken shumë her me i përserit edhe. Pe dasmës në valzim atje modern, kësi për... Por që prapu dhe më rëndësishme është që ka qenë... A kështë e për pjesë në që ose është e këthyje her në pikën 0, a ishe shku prapë? Po, realisht po. Po, dërsta isha shku... Pas ka meti nati? Jo, absolutisht jo. Jo, une... Ti edhe ashtë të smali nati. Jo, une për vetën time, po them, sinqerisht, kom kalu jashtë zakonisht mirë dhe më kanë përkra, më kanë suportu jashtë zakonisht shumë. Normalisht që edhe une përshka këtë angazhimeve në Turqi, tre muaj qëndrova në Tiran, kështu që tash ke paka shumë edhe me u shku të një formë po, dhe ashtë me leviz përshka këtë gjirimeve të serialit, edhe kur te i ki, nështë ta një ditë dy ko, nuk është e mund shmetim me qenë e mjaftushme për ato koreografi. A u ktheve në Turqi tash prapë? Po. Ke vazhdu me serialit? U ktheva minja në Turqi po, tash do të vazhdoj këto ditë veç kthehem prapë për një serial tjetër në televizionin të vetë të Turqisë. Do po thonë është një serial e ri tash që po, që a kime lyshtë datë serial tash të ri? Tash po e presë edhe në skenarin, se shkova fillimisht për pak epizoda, po pastaj e vendosë që do t'jem në 70, kështu që tash po e presë skenarin. Se jalë tërkë ma, do po thonë atje në 70 nuk bëhat lavë. Tani të shurë nësa vazhdo në prapë. A kime lyshtë nëj vojtë turka, nëj shqiptara, nëj thuje në Turqia, qysh? Këtë serial nuk e kam paka shumë ende ide në sakë qysh ka me shkuroli. E kom fillu fillimisht si një vajzë që merët me mod, por do të ashojnë pasaj tutje se si do të zhvilluat edhe rolim. Perfekt. Me Turqia është tje mirë, tash e kem su? Këtë e kem su? Po, po. Bravo. Apo shko në herë një hamam? Nasë sënë. Nëjë hamam turk, apo shko në herë? A i kanë të mirë me hamamat Turqit. Allo, i ka herë po shkojnë hamam krejt. Që është me u këthi prej hamamit, atje ka shumë, atje ka shumë, për një me shpi hamamish. Po, kom shku shpetim, dhe i kanë shumë të mira. A të banjë turk e kështu, a jam të me shumë njerët a që shenë atë të banjë turk? Ka dhe me shumë njerët, s'ka dhe private, kështu mirë, kur të meret lojnë, e të fërkujnë. A ta, a jam femna moshku? Ka dhe femra, ka dhe moshku, i banë të... Të fërkujnë mirë, kështu të gjyëshin mirë, të ardhim një lip trupi, lip, animo të ashti që shje lëndu pe atje stërvitjeve. Bisë në hamëm të mënej të knoqësh. Okej. Pe lip trupi ka jenë. E lip, pe lip ka. Arnur, kështu ne atë aspektin privat, a kone i sanë të rejse, kur dyqysh je, nuk në kalëzën kur shumë sane. Pa, pak falem shpetim, Turqia, Densi, ka pëllot, ka mu falë. I interesën publikut, pak, a ki menën mu fejua, mu martu, mu dashurua, mu...
Deri në kësmet po presi. Deri në kësmet, mas që kjo, mas mirë ti me thonë deri në kësmet. Kështë që dhone po presi deri në kësmet. A i, e di që ki maraka dhe në futbol. Po. Do më thonë i e përcjellë dhe futbolin. Ta shë jemi në kampionat botnor dhe është... Pa tjetër me po ka njëherë futbol. Apo kështë futbol? Po, jem të e përcjellë dhe... E cilë e në ekipë, e komtare kështu? One faktikisht isha për Zvicrën. Bravo. Kështu që prapë shugjërasin Gjerdanit e Gjakës. Nështëta nuk kalun mirë këtë fazën e fundit, në ndeshën e fundit, mirë po ata në kanë bërë krenare. A pajtuar që ata e kanë krytë vetën, do më thonë. Edhe unë e kam thënë që... E kanë mujë Serbinë, e kanë vitu botënore në për neve qëtarve. Edhe e thashë që këtë kampionat për mua më baron këtu. Po, u krytë. Që ata qëka do që të bojnë, sa do të vazhdojnë, oroj, normalisht kështë adorë që karjera tyre edhe me shku shumë e lartë. Me fitur dhe këtë kupën. Ajo që ajta gëmë publit shqiptar, mendoj që ata djemi ja ka dhonë më të mirat edhe krenarin më të madhe, emocionin më të madhe, nuk ka pas në din më të mirë, kur e kom shiku në deshjen Shqipëri. Gjoha ja vla dhe Serbe një sendë mirë, atë notë në futbol, nuk dhe mujte me pa. Po, dhe rëpër. Ne i venë dhonë emocion, aty në ju dhonë të tërsen si shpë. Më them që Gjaka u tregu shumë i vetë për mbajtu në gjatë tërkohës, shpetim, sepse gjatë gjithë kohës, komplet edhe në bankina e lojtarve, edhe trajnerit, edhe komplet skuadra e Serbis, e ka ofendu, e kanë pas cak ljarë zakoni shumë, edhe normalisht ata të ndu në gjithë forme me nëzirë nga vetja, mirë për prapa ju vetë përmbajt edhe normalisht që për mu për them drejten është të dhimshme, kër i dëgjoja disa komente të shqiptarve tanë, nuk ndalen me folë për pjesën e Serbeve se sa jenë sulmu, jo vetëm këtë ndeshje, në gjithë ndeshjet, në gjithë paraqitje edhe nga gazetarët Serbe, vazhdimisht jenë provoku, nga publiku, edhe ne dalim i folim ato fjallë të ulta për me dhimë të demë janë shumë, edhe ndoshta mu shprej buk falisht, apo dhejna Gjoka nuk pas që ka me thonë, aty vishë me au këthim bra, po asës pa. Gjoka në ka po vërnore dhe vazhdimisht edhe nuk tha ku gjithë djoli. Edhe është... Në hajde mërë në varin. To që për këshurë dhe erit. Edhe njerë është ta dhe aj, edhe ne jemi gjithë dhe normalisht që ndoshta unë e femër jam edhe të kisha pas gjatë gjithat presion, gjithat sëllën, shkojnë e kapin për fyti, shkojnë gjithë. E të mërshë me ke? Valoj, pat gritë, pak se kisha alion. Servë mo ta. E limo, aj ma shkullë, kështu që mendoj që ua ka të regu vendin shumë mirë, që dy herë Serbine kanë dërgu në shpe, edhe ndështë nga një herë, ato që ka e bën sporti, mobilizimin e gjithë njerëzve, atë emocionin, krenarin, nuk e di që ka mundet me bona i gjithë tjetër, kështu që pra po them ata e në krenarijo jo nga kanë zbarë këtyren. Si dhe mos Gjoka, Gjedoni, ta po nga bojnë shpesh që është të muni shqiptare për një me. Uraj e shpresoj që këtu kritikat ndajtyre muslimarin shumë personale, sepse 99% poblet i dunë shumë i respektojnë dhe... Nuk ka kritik që e këthen mrapa Gjakën edhe dashnin e shqiptarëve për Gjakën edhe për Shaqirin edhe për ketat ekip që nga ka bo mundi mirë tash. Po jo... Edhe tash edhe shumë vitë maherë. Atë them edhe diqka... Unë mund të them, ata që ka i kanë dhonë Kosovës në vazhdimësi, që sa vite, promovimin ma të mirë, do shta kush do tjetër shtetet u zhdash në fillime me pagu, me miliona kompanit të ndryshme, për me bo kështu që ata na i kanë dhuru falas, në thonë e kanë bo vetë prej dëshirës tyre patriotike, gjak shqiptari, edhe ne që ka ju kemi dhonë atyre, dhe të më tregon mu dikush, ne si popull, si shtetë, si ndim, që ju kemi më fru diçka një të mirë atyre. Popull jo, aty në jep dashni, pakufi. Po të pakten, pështetje morale. Po, dashni të mi dhonë edhe, aty në i mjafton dashnia. Ata bojnë besh për mi dhonë dashni, sepse ata i kanë gjitha, dhe sigurisht nuk kanë nevojnë dhe sa për gjonat tjera. Jo, absolutisht, gjithë popull e shqiptar është më brapa tjere. Kushe fiton tash botnurin? Me thonë drejtën, unë e kom dëshirë Argentina me fitu. Si Argentina? Sepse si lojtare pëlqej Mesin edhe e kam pëlqy gjithmonë. A i shkon që shtu pak si Zhak, po mund të shohim që mund këtë të befasi, mirë po kjo kampionat ka pas disa është befasi dheri me tani. Njëra nga tu, tash po këthejmë në analisë sportin, edhe Maroko që e më poshtë Ispanjen. A Ispanjen? Ispanjen ke shumë befasuse dhe ke një lojë jashtë zakonisht e mirë. Êshtë rëthu është ngushtu rrethi edhe unë për dëshirën time, normalisht Argentina, po mbetet shiet. Po e nxom kështu që je një vajzë e re, pa martume, pa dashurume, me cilin futbolist ishte martu? Qëta është që përshomi këtë kampionat 2022 se këpër duhet për...
nuk e di, dështa unë shpetim kërë i shikojnë deshet, shumë gjithmonë fokusohem... Loj. Te loja edhe te këmbët e tyre. Shpejt. Si po e levizin topin. Kështu që nuk është që kam nai preferencë. Po për shambull, që hipotetike, po e nëzom. Duhet me morë njënën, se që është të ki kështë. Pre dikujnë, edhe njënë futbolist, duhet me që unë shpejt, ose mi shku në shpejt. Po, dashnia lindë. Po. Vetë vetiju, kështu që... Halo, s'ka, dhe më thonë. Nuk do të thëtë që... Në e refer? Nuk do në e referi i prekë shumë kolina, aji fenomeni italian. Nuk e di, une dashni në martë se ajo lindë vetë vetiju, kështu që nuk mujmë me parashiku, asë nuk mujmë me paramendu. Po, të dashni edhe me lipë ka pak, se ka i herë po bëne ke me lindë. Dhe më thonë, me lipë ka pak, mja po i zmetin se bënon me lindë. Pa, gjithë dhe një du të mja po i zmetin ka pak. Ashtë vërtet, ashtë vërtet. A ke lujtë futbol në herë? A dhe me lujtë futbol? Jo, bre, kena lujtë një herë shumë mati. Po, mati futbol, shumë skeq, po, ashtë vërtet. A mo kështu në jetën e realis ljumë? Jo, jo, jo. Unë e kam shku, sa kam qenë prezentu se sportit, kam shku na për stadiume, i kom për cilë ndeshjet, por që jo vetë nuk kom lujtë. Nuk e dujtë? Jo, po dashnia për futbolin ka linë kur kom fillu me i prezentu emisionet sportive, edhe lidhesh... I e lidhë, jemi shnu me ta. Edhe është një farë emocioni, shpetemi paparën, e din këta fansat e futbolit që janë, që nuk e di unë e nëzo vetën ku t'jamë, her në kom, her t'u bërtit, her t'u shonë. Apo shkollë me i po, apo shonë, a? Shqip, a t'u qështë ashtë? Po, shkollë, valaj, shqip, që andeshen me Serbin, kështu jem kënaqë. A ke me po në kun kështu anë shpi? Jo, jo, jo. Një lokalë, më delëm, më shëshmi. A po shonë, në nëra? Po, valaj, po shonë, i kështu. Ku një shonë ishe? Edhe nëzirë atë keshë, si t'ashtë pas në pas nevojë, Serbin, këra. A i shaj, na shaj, këtej. Na, s'ka pas pa i shkajnë, se ata na kanë shorirë, na kanë provoku keqë. Arbënur, po e nëzomës, jo është fjalia fundit që kime thonë për këtë vitë, cila kështë të me kona jo? Me shfridzu rastin, me juru këtej shqiptarëve festat e fund vitit, ashtë, pasi që jemi në festat e fund vitit, edhe ty edhe njëherë shumë suksese në këtë studio, ka shtë ma dhe ka shtë bukur. Unë gjithmonë për mu është privilegji veçantë edhe me... Përgjithsit pëllot e them që është një nga emisionet më të mirë në shqiptare që i kemi. Edhe shumë shëndet, dashni, krejtë të mirat, uroj shpresoj që me në ardhë ditë më të mirë a shpetim, ndoshta nuk ka qenë edhe një vetë shumë i mirë dhe shumë i frytshëm për gjithë ne, për gjithë poplin, për flasë dhe për gjithë botëm, edhe uroj shpresoj që do të vinë ditë më të mirë. Arbënur, falem dhe një shumë që ke ardhë, se sa ardhë që të ftojmë të i e pjesë e këti emisioni. Edhe knatësie veçanë. Këtë vit që po vjenë, fatë shëndet, pare, këtë mija të botës, këtë mija të botës, po se urritë inflacioni, të shpëtunë ma shumë parën me pasë, këtë mija të botës, kofshë me ty i familjen të anë. Falimderit, shëndet e mbarësi. Marketing shimi në mbyllje për këtë javë të dashur publik, të dashur shikus, të dashur staff që një lodhë shumë e di, po e konë java parë, i një lodhë pak ma shumë, po tash shkëm të rritë tempo në punës, për në nga ma shpetë. Marketing shimi pas pak.